Kemi qenë në studio të ndarë, ai reatuar në mëngjes, unë në studion tjetër, shumë urime. Faleminderit shumë, urime edhe ty për emisionin këtu. Në fakt, nuk se kisha fare për jetën profesionale. S'ka problem, s'ka problem, se cili ka do të vetat. Si unë dështova të ajo personale, se ti e bekuar unë akoma e jo. Flavio Qarri është bekuar dhe është bërë pap. Po, faleminderit, faleminderit. Po, mos ia është ti është bab. Njerëzit nuk e din tani, ndoshta mendojnë që është do një kamër e fshet, se ne të dyjer pasere edhe bëjmë nga këto shakara. A je ka majtur shumë prive, por është lajmi vërtet. Ju betohemi që është bërë baba. është bërë baba dhe është bekuar me... Me vajzë. Me një vajzë, mund t'ja themi emri, se tani duhet të marrë leje për çdo gjë. Jeni hermetik të dy. Në lirat me këtë pjesë, është vajzë, është mirë, peshon në peshën e dur, ka gjatësinë e dur. Kaq mund të thënë. Ç'është ky kjo dëshirë për të qenë kaq hermetik të dy? Nuk e di a është dëshirë apo është mënyra se si individi e jeton jetën e vet. Ne e kemi punë këtë dhe është zanat edhe ajo me këtë punë merret. Unë fatkeqësisht u bëra shumë e gjatë edhe nuk më duket se është një domosdoshmëri e madhe që as publiku ka nevojë për të ushqyer me këtë gjë. As unë nuk jam përpjekur ndonjëherë të jem ai personazh që po mirë, po ardha në jetë një fëmijë është gjithmonë qef. Ja ne tani që e dim që ti e bër bab, të shohim më me shumë qef. Kena dash 10 të duam 100, është tjetër status. Do ta ndaj një qef, imagjino kur bëhesh vet baba sa ditë nitej deuri. Ja vle parë duhet. Në fakt, edhe gjysma e jetës, po ashtu e ka mbajtur shumë prive, ne në evente ku jemi takuar bashkë, kemi parë gjithmonë bashkë, pra në rrethin e miqve gazetarë dhe jo, e kemi ditur lidhjen tuaj, që po ashtu është mbajtur hermetike, do vazhdoj të mbesi kështu? Po, besoj. Po, ka qenë zgjedhja jote, zgjedhja saj, edhe pse ndani të njëjtin medium, ajo erdhi po aty, ashtu me ty në Syri TV, bëri disa programe. Po, po, tani është po rikthehet, po... Nuk ka qenë, çuditërisht nuk ka qenë një plan. Ajo që është lajmi në këtë histori, është që ne nuk e kemi folur kur që do e themi apo nuk do e themi. Pra është shumë e natyrshme. Këta Flavio... jemi, dhe kjo është gjëja më e qetë e gjithë historisë. Këta jemi, kështu jemi dhe jetojmë për ditëshmërin tonë në këtë formë. Plus që pas emisionit ose pas këtyre intervistave, mua nuk më duket vetja fare, kështu. Personazhi kësaj gjë. Un kam një profesion, unë e dashuroj dhe nuk më duket vetja VIP kur shkojnë lagje ose këto çuditërat e vogla të vanitetit. Po, një vajzë është shumë më mirë se një djalë, si ka qenë diskutimi gjinor në shtëpinë tuaj mes teje dhe Ilës? Nuk ka pas. Fare asnjëherë. Nuk ka pas. E keni zbuluar momentin që erdhi në jetë, keni bërë nga këto... Zbulu badashe, në fakt, nga këto kontrolët. Ajo i vetmi diskutim që ka qenë në shtëpi, ka qenë shëndeti. Nëse ishte mirë dhe e vetmja frikë që na lexojnë sy dhe nuk e artikulonin kur, ishte nëse i kishte çdo gjë aty ku duhej, numrin e gishtave aq sa duhet, asnjë tepër, asnjë mangut. Patë një luftë pastaj për emrin, kush vendos, vendos Flavio, vendos ajo, kush ka vendosur? Ka vendosur Hilda top treshen. Dhe vendosa unë në fund. Dhe jo, ram dakord pastaj që ishte njëri më i bukur nga të gjithë. Që shkon edhe me kontekstin e gjithë historisë. Tani duket e kanë thënë e stërthënë që kur ta provosh Ermal do më kuptosh, ma the dhe mua i thash Flavio, kërë shumë i lodhur, flasim tha Ermal, se nuk është aq e bukur, por ka vërtet një ndryshim në gjithçka tënde Flavio tani që ti e bër bab? Që ke një gocë në shtëpi, kur je në punë, ke mendjen atij, te Ilda, ka një përgjegjësi të shtuar. Çfarë ndodh me një burr kur bëhet baba? Çfarë ndodhi me Flavio në burr, baba? E kam menduar tmerrsisht gjatë këtë procesin e metamorfozës. Do të më lije këtu një sekondë. Kam menduar dhe unë se çfarë është ky ndryshim, çfarë ka ke dera numër 3. Por kam përshtypjen e gjithë ndryshimi ndodh para. Ti o je gati dhe e ke vën jetën tënde në ato shina që po shkon drejt binarëve të familjes, ose nuk je fare në atë radar dhe krejt papritur e gjen veten prind, dhe atë po mund të shohë si një ndryshim që të trondit. Për mua nuk ka qenë fare, oke, okay, është ndryshimi se shi qenë një tjetër në shtëpi dhe gjëja që ti ndjen kur e shef ose... Sidomos kur të qesh, për shembull, është absolutisht e
pa përshkrueshme me fjalë, por në mendjen time, në trupin tim, nuk ka asnjë ndryshim përveç kileve të shtuara për periudhën e fundit të shtatzanisë Ildës. Të tuat besoj, jo të Ildës. Ajo Ilda, mua s'po spolin. Jo, jo Ilda, që të flasim për këtë të Flavios, kilet e shtuara të Flavios. Abuzoni, abuzoni. Jo të saj. Është shumë e bukur që the gati, për të qenë gati. Ka gjithmonë më shumë çifte që stepen për martesën, për fëmijët, mezi po bëjnë një, është jeta që po jetojmë, kohë që po jetojmë që jemi të pasigurt, a mund ta gjej njeriu kur është gati, si jam gati, se s'kam një punë të mirë, s'kam një rrok të mirë, nuk ka të bëjë me lekë. Nuk kam një shtëpi të mirë, nuk kam mirëqenie, sot je në punë, sërish je në punë, ka shumë pikë pyetje sot? Koha që po jetojmë sot e bën absolutisht një çmenduri të vendosësh të krijosh familje. Brezi im, veçanërisht brezi im, që është i pari që ka përjetuar një ndryshim strukturor në krahasim me brezat më përpara. Po t'jap një shembull, i mati kishte rrogën në sistemin e kaluar 13.000 lek dhe shtëpia që bleu bënte 87.000 lek. Pra po themi 90.000 lek. Po e marrim me qendër rrogën 10.000 lek. Pra rroga e 9 muajve do i dilte atit të blinte një apartament. Rroga ime është çik më e mirë se e Timeti, është më e mirë se mesatarja dhe prap më duhen qindra muaj që të arrit blej një shtëpi me atë çmim që ka. Pra, ky ndryshimi e ka vën brezin tim dhe tonin. Jo, e ka vën para një muri shumë vështirë të kalushëm. Dhe kushdo që bën një familje, do thotë që po bën një sakrificë të zakonshme, sepse kjo është natyra jonë dhe kjo është detyra jonë edhe si burra, edhe si pjesë e kësaj shoqërie. Po, a duhet t'i lëmë ndonjëherë gjithë këto pikpyetje, se ndoshta na lën atë vegjetimin tonë, do presim dhe koha ikën koha për familje, për fëmijë? Ke menduar që është dhe orë biologjike, Flavio? Nga këndvështrimi i mashkulli, jo, në fakt. Nuk kam pasur kur një nxitim që dëgjoj se tash. Miku mosha, miku koha, s'kam kohë për fëmijë. Para se të njihesha me Ildën, nuk e kisha një mendim tillë. Po edhe çdo gjë pastaj ka ndodhur krejt natyrshëm. Ke pasur këto që mendojnë këto njerëzit që janë kështu çik spiritual, universi, çka janë këto termat e çuditshëm. Thjesht gjërat kanë ndodhur dhe ishin në vendin e duhur, në kohën e duhur, në mënyrën e duhur mbi të gjitha. Nuk e di vajza te regjia pse e bëni këtë sfidën. Faleminderit. Jo, më thon që thjesht ke dalë shumë simpatik këtu, nuk është çështje e kilesh. Ja. Ça bën 90 Kur ndodhi kjo metamorfoza e frikshme që ti e bër 10 fish? Shkum ja 2 vjet rresh në Itali. Jo, dhe 30 kg janë. Çdo gjë. 30 kg janë më shumë, nuk janë ndaj çamë të madh. Ktu bilesh faza që sa po kishe nisur më duhet. E hoqa me boks, në fakt, unë jam fans shumë i madh i boksit. Dhe besoj tani do ketë një rikthim. Vazhdon të jesh edhe fan si mëngjeseve, do vazhdosh të bësh programe mëngjesi, nuk u lodhe? Akoma. Sigurisht është e lodhshme, po unë tani kuptova çfarë kemi humbur në emision editore me dy herë në javë, çfarë paqe kanë gjetur. Ke paqe me trupin. Dgjoj, me trupin, me veten, me të gjitha. Të sfilit pak, një nga arsyet pse unë edhe shndoshëm shpikisht çrregullimi i gjumit, po ndjej që mëngjesi është një orar shumë i mirë për mua, dhe mbi të gjitha për atë mënyrë që unë ndjej si të nevojshme për të komunikuar. Kështu që besoj, të paktën edhe 2 vjet jam një në mëngjesi. Është thjesht një zgjedhje e jotja, apo nuk kam alternativa të tjera, në kuptimin që mund të thuhet bëj një program një herë në javë, Flavio, po ti do tani këtë rutinën akoma të ushqen rutina e përditshme në ekran? Në këtë moment 2-3 orë të mira, sa u bën te kafe shitë në orë? 3 orë të mira? 3-5 herë në javë. Gjë është akoma zgjedhja ime. Ka ndonjë puntat që është futur një ritransmetim nëse kemi kuptuar dhe ti nuk ke shkuar në punë në këto vite në programet e mëngjesit? Se ke bërë kur? Atë për shkak të alkoolit, për shkak të gjumit, për shkak të një goveri? Kam shkuar nga ka qenë festa e punës e vitit të ri dhe zgjati festa deri në 5:30 të mëngjesit. Edhe kameramani im shumë i mirë, më shoqëroi deri ke shtëpia dhe i thash që sa të lahem, bëj dush edhe do shkojmë në punë. Ikim për punë direkt, okay. Jam shtrirë kafe 8 minuta, është e matur, 8 minuta. Bëra të dushin dhe e gjej atë poshtë shtëpisë. Që se ka mundësi që ka. Ishte edhe ai në atë gjendje po as keqse. Kjo ka qenë gjendja më e keqe dhe nga tepria e alkoolit kishim edhe kështu dridhja ne nga ora 2 që po ja dolëm edhe shkuam. U bë si u bë.
Bashdon je një dashnor i verës, të pëlqen ende apo? Jo ai dashnor që kam qenë. Jo. Jo. Je zbutur tek dashuria jote e madhe me verën? Jo, dashuria ime është vetëm për verën, po konsumi im nuk është fatkeqësisht. Po flasim për stinën që të kuptohemi. Po, për verën verë. Që e studioj ca kohë. E no gastronomi e studioj. Pa, e bëri evente, ndoqë që i shkoj i para mbrapa, prapë e donë, ja, kemi këtu vashtë, pastaj. Vashtë, jo, jam nuk konsumoj. Tani më vjen shumë keq se dalë gjitha fotot ku je shumë fit, por nuk është e qëllim kjo gjë. Jo, jam faq fit sa duhet. Jo, do më thënë se mos mendon prapë dalin. Ja, foto Instagram e mos u gënjeni. Thjesht po dalim te vera për t'reguar që është një nga pasionet e tua. Është vazhdon ti pasion, thjesht nuk kam dot takatin ta konsumoj. Tani, ti je nga ato rastet që ke pasur partneren, gruan e jetës, mamin e vajzës edhe në punë. Shumë thonë të merë, mbahet larg. Ky shkon e merë dhe në punë, e si edhe në televizion. E si edhe të syri. Ja, jo, në televizion... Ka qënë, klasë në të njëtë në ambjent, të kësyri, që bëtë bashkë. Se di që rukëtimin e ka njësur të televizioni më herët, po... To. Në sy bashkë të kesh gruan... Po, ajo s'punon në mua, ka emision në vetë, punë në vetë. Mi po në koridore me pas tjetër... Orarit, bjen... Dëgjo, unë kam orarit, s'takoj asnjë. A, oke. Okay. Unë takoj vetëm pastruset. Mëngjes Flavio në rregull. Unë kur këta bën gati gjithë që janë duke pi kafe në mëngjes. Pas ka qenë kur handicap, fakti që ndajmë një televizion, një ambient pune. Jo. Ajo që është avantazh është që ne ndajmë një pasion për punën që bëjmë. Po edhe në ato raste që kam bashkëpunuar me atë, nuk ka pa un jam e kam trajtuar ato siç kam trajtuar çdo bashkëpunëtor tim. Mm-hmm. Gjaja më e rëndësishme për mua është, duke qenë se kalim kaq shumë kohë punë, është krijoj gjithmonë ambiente të mira. Ambiente ku ti krijon miqësi, ambiente ku je vetja, mund ta shijosh veten dhe punën që bën. Që do të thotë, dhe me atë është punuar njësoj, nuk ka pasur kur probleme që është tjetër marrëdhënie në shtëpi, tjetër marrëdhënie në punë. Jam i njëjti, gjaja ka qenë shumë e qetë dhe tani më pëlqen kjo që sa po the dhe më çoi intervista që ajo bëri me Gent Pietrin që ndau rrjetin pro dhe kundër. Ti gjithmonë ke folur, gjithmonë në kauzat e tua, ftohesh opinionist në programe të ndryshme. Në atë qëndrim ishe Flavio partneri saj apo Flavio gazetar, Flavio mik shok? Si është të mbrosh gruan, po them kështu, edhe pse jam i bindur që ti s'e ke parë fare në asnjë optik kështu, po ja do ta jap një përgjigje që është se të pashu përfshive në atë debat. Gjë, historia është akoma banale. Unë tek ai rast u përfshiva si producenti asaj gjëje. I programit. Që nuk kisha fare një madje do doja të ishte sa më larg marrëdhënia ime me atë që bëri atë intervistën. Sepse sigurisht isha absolutisht objektiv në atë qëndrim, sepse ai kishte qenë qëndrimi im pa u bë ai prodhim që doli dhe sigurisht u pa aq shumë edhe krijoi aq shumë reagim. Pastaj shqiptarët nuk shquhen për unanimitet në reagime. Ja. Ka gjithmonë. Po, a mund të jesh i ftohtë kur flitet për gjysmën tënde, për gruan tënde? Në punë po. Mund të jesh. Në punë po. Dhe ky ishte raste. Që ti gjykove si producent, si njëri cili ndihmoi në atë program. Mirë, kemi tani vetëm 5 minuta. Nëse ti përgjigjesh për 5 minuta gjithë pyetjeve që ne kemi, më thon se ke një kontratë një vjeçare për Pelena, për Gocën, e ke nga Radio Televizioni Publik Shqiptar. Në gjë tjetër dhe e kisha refuzuar, me thon drejtën. Për Pelenat, na duhet këto kohë. Kështu që për Pelena. A janë në far marka? Ndron shpesh gjatë ditës, është mashallah, Goca. Goca është për mashallah, po un kam ndruar gjithë nëse i bëjmë bashk me hatër 8 ose 10 pelena. Un kam ritur nipin, jam mjeshtër, prandaj po të ngacmoj, mos mendoj që janë thjesht pyetje kështu për të bërë në program, edhe kam eksperiencë mirë me pelenat. Çfarë do të thonë njerëzit për Flavio Qarrin? Gazetari i mirë. Cila është gjëja më e mirë që ke bërë deri më sot në ekran, Flavio Qarri? Inshallah se kam bërë akoma. Ajo që s'do ribëje në ekran? Gjithë do ribëje. Më mirë me besu te horoskopi apo te kafja turke? Sa kafe pi në ditë, Flavio Qarri? Tani më 3. Çfarë shenjë vjen pas demit në horoskop? Se kam i del. Çfarë shenjë vjen para shigjetarit në horoskop? Nuk e kam i del. Më mirë Flavio ekranit apo i radios? Ekranit. Më mirë i programeve të mëngjesit apo historive të dashurisë? Mëngjesit. Për çfarë je krenar më shumë me veten, Flavio Qarri? Që jam akoma këtu. Ta e kritikon shpesh veten? Gjithë ditën. Për çfarë ke qarë herën e fundit? Kulindi goca. Qan shpesh? Jo. Beson te karma?
Po. Cili është ashtë themi më qesharak që këtë dëgjuar për vetën? Kam dëgju shumë, nuk e di njërin. Jo, nuk e... Po ai që t'ka mërzitur? Asnjëri. Cili është mosha që do doje të qëndroje gjithmonë në jetën tënde, Flavio Qari? Do dhe të vazhdoj të rritesha. Cila është mosha që ke shijuar më shumë? Çdo moshë. A ka rëndësi diferenca e moshës në një lidhje? Fare. Më mirë syri apo nami? Më mirë syri. A do dohet ishe i përjetëshëm? Jo. Të trëm plakja? Jo. Të trëm vdekja? Jo. Çfarë dashuron çdo ditë më shumë tek partnera jote? Mënyra se si është femër. Për çfarë ajo të kritikon ty më shpesh? Për shumë gjëra. Cila është puna e shtëpisë që kanë Flavio Qari? Si edhe? Që kanë puna e shtëpisë që kanë ti? Gatimi, ajo që ngel gjithmonë në klasë? Pastrimi. Si po ja del me pelenat? Dobët. Nga 110-a si e vlerëson veten si gazetar? 9. Nga 110-a si e vlerëson veten si baba? 5. Si shok? 10. Nëse do të ishte një stin, çfarë do ishte Flavio Qari? Stin. Vjesht. Një gjini muzikore? Rock. Një veshje? Kostum. Çfarë këngë do doje të këndoje në funeralin tënd? Amuzo Duro, Pierangelo Bertoli. Cili është vendi më i bukur që ke vizituar? E pa drejt kjo Italia. Po, ai që s'do shkoje kur? Vlora. Cili është mësimi më i madh që ke marrë nga një raport miqësor? E ke pas në vesh. E fal trastin? Shoqëria është dykalimshme. I humbën pelenat. E fal trastin? Jo. Të kanë trastuar? Po. Ke trastuar? Po. Për çfarë të kanë frymzuar më shumë prindrit? Ndeshmërinë. Për çfarë grindesh me ta më shpesh? Para grindesh. Çfarë do të shtynte të gënjeje sot? Çfarë do të shtynte të gënjeje? Ruajtja e vetes. Për çfarë s'do gënjeje kurr? Për emrin tim. Për çfarë ke gjithmonë vlerësi maksimal për një grua? Çfarë vlerëson më shumë tek një grua? Sjelljen gjithmonë. Çfarë vlerëson më shumë tek një burr? Sjelljen. Çfarë kujtimi ke nga puthja e parë? Shihen e mirë. Qesh me puthin e parë? Sigurisht. Më mirë të puthesh me sy hapur apo me sy mbyllur? Më mirë të puthesh. Me sa zile alarmi zgjohet Flavio Qari? 12. Flevon apo zgjohesh herët? Të dyja. Flet në gjumë? Jo. Gërhet? Po. Sa orë gjumë bën në ditë? 5 deri në 7. Bërtet? Bërtet? Rrallë. Për çfarë më shumë kur bërtet rrallë? Të padrejtësi. Për çfarë thua shpesh o Zot më ndihmo? Përgjithsisht të them shpesh. Për çfarë thua shpesh o Zot, faleminderit. Edhe këtë e them shpesh. A je njëri me fat? Po. Ke kredi? Jo. Më mirë kredi apo borxhe? Kredi. Më mirë beqar apo i martuar? Më mirë radio apo ekran? Ekran. Muzikë pop apo alternativ? Hip hop. Folk apo jazz? Jazz. Rock apo dance? Rock. Kitarë apo bateri? Kitarë. I thua shpesh vetes o Zot, je më i miri? Jo. A je romantik? Po. Thua më shpesh të dua apo dëgjon më shpesh të dua? Të dyja. Më thuaj vetëm një fjalë, vetëm një, për Flavio Qarin. Gazetar. Andi Betja. Super gazetar. Chim Peka. Gazetar. Gen Pietri. Gen Pietri, një fjalë. Talent. Edi Rama. Sali Berisha. Personaj. Ilir Meta. Goxha personaj. Erman Mamaqi. No comment. Arbana Osmani. Talent. Dojna Mema. Kolegi Shumë. Megi Pojani. Interesant. Sonila Meqo. Gazetare. Adi Krasta. Super. Ardit Gjebreja. Super këngëtar. Noizi. Personaj. Stresi. Personaj. Elvana Gjata. Më mirë jo. Ledri Vula. Talent. Ledion Liqo. Talent. Sa ka që pagesa me lartë që ke marrë për shkak të punës tënde? Rroga po kështu, fa, honorar. Aha, si duash. 500.000 lek. Me larta? 500.000 lek drejë. Qëpar i e pësot kuptim njetës tënde? Familje ime. Ke gjetur të vërteta që t'kanë lënduar? Po. Më mirë veshje të zeza apo me ngjyra? Zeza. Blu apo roz? Blu. Makina apo biciklet? Biciklet. Kesh apo kart? Kesh. Euro apo dolar? Dolar. Talava apo rock? Rock. Cigare apo alkol? Të dyja. Marka në veshje apo pa brende fare? Pa brende. Një shqingje apo viçi? Keci. Proshut apo facule? Proshut. Djath apo gjiz? Djath. Ushim shtëpi apo restoranti? Restoranti. Shati apo qyteti? Shat. Gjiz apo pantalona? Gjize. Ju betohem se unë për fëmijët nuk e nje ishin vetëm dy pyetjet e fundit. Mali apo deti? Që zgjedh? Krip apo sheqer? Krip. Ju lutem, a mund dhe ta ndryshojmë kontratën? I marrë me vete ato që... Ju lutem nga 100% bulim të pelenave të japim 90% për arkun kohor të një viti. E vërtet. Pas programit do të kesh kontratën në dorë, si që ketë ani gati, testin muzikor, thonë për ju që këni bërë Always Radio, keni një vesh muzikor shumë të ndjeshëm, gjeni këngët. Do të shojmë tani në Shqiptario... Shqa të shqiptarët e reja se... Do të gjej këngët. Dekim sikletën e rikthemi në testin muzikor, tani me Flavion.